përshëndetje zoti Kujtia. Unë sot kam ardhur të nxjerr jashtë studioveve televizive, paneleve dhe prandaj thash po të kap direkt nga parlamente dhe po bëjmë një shëtitje të dy. Nuk e di si ke dëshirë t'ju therras. Çun Tirana apo zoti deputet më mirë? Me thon drejtën, me thon çun Tirana për mua nuk shko se i kam kalu gjysmën e shekullit, kështu që ti nuk i bën fare, kështu që i bën që ne si rregull shëtisim drejt Torës që është këtu, Tora Romane, dhe drejt Kalas së Tiranës. Pa tjetën pedonale, po zgjedhja është gjithmonë e juaja. Pra ke qef t'ju them zoti deputet. Okej, okay, jo, jo, në mënyrë absolute, jo, mund thush kujtim, se unë jam kujtimi jashtë dyrëve të parlamentit. Në rregull, si të shkojë i parlamenti sot duke qenë se futja jote në parlament është i çike bujshme, zhurmshme, me sa kam parë portaleva. Me thonë drejtën, sot kisha edhe një veshje krejt tjetër në parlament kur hyra, me i tregu. Me i tregu që shiko se parlamenti nuk mund të jetë me pleqë, të më thënë, me falangat e krimit akoma, të cilat dund përçajnë edhe partijit e djathta. Po mirë, të në dërë qejke, në që sa dolla. Ne e Tironësit majmë ne i shënim, duket si kur s'majmë men, po ne majmë shënim shumë. Dua të dalim që ke kjo pjesë atë Tironësve më mirë. Dhe si ja bën gjie që jam, dua të më tregoshi qik më tepër për Tironën. Kushta që ja bën gjie ti? Se s'duka më. Kushta ka thonë këtë? Gjithë këshumë thonë. Jo, jo, kom Viktore, ja bën gjie. Nëse ty do të thonë ja bën gjie, ti do t'i thush me i herë që unë jam mbesa e Dodonës Pelazge, mbretëreshës parë shqiptare. Kështu, nëse do t'a thotë dikush kështu. Nëse dikush do t'i thotë ja bën gjie dikujt tjetër, ky nuk është Tironas. Ky mund të jetë nuk dihet se nga është. Qartë. Jo, jo, nuk dihet nga është, ka i kuptim tjetër, se jena, keni ja dy lagje në Tiranë që janë shumë mu, janë shtu edhe. Në këtë kontekst ka i kuptim tjetër kjo. Por ju jeni Hysen Begasi në djenin time, që do të thot mbi emër Bejlerash. Kush është ai që të thot ty ka arë këtu? Jo, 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 ata janë të pa ditur, do themë, se s'duhet të themë një randë, se po i thashë një randë, i ngarkoj shumë. E kanë tepër atë gjë. Po, shpreja, Tironës lind nuk bosh. Shiko, këta e kanë qitë, zakonisht e kanë qitë këto të portokallisë, që më kishin qitë edhe mu për djatja. Po, që ati thush, ato kanë drejtën e vetë. Ftoj me njerë, kujt do t'i bim gjuzit? Respekt e Banush, je një njeri karizmatik e kombi emrin. Kuj do t'i bim shpuzi, jo gjuzi? Kuj do t'i bim shpuzi dhe ja ku da them si qënë Tirone 172 më kom? I gjela t'ke për gafa. Pa pram. Sa... Sa ishe gjatë... 172 më kom. Mos t'u në kom se... Se që në kom... A, me dhe mos t'u në tosh, ha? E më nga jojnë këtë fjallë në emisionit e. Arsye se janë emisionit e tyre, janë në misionin e tyre, për të bërë publikun qytetarët bësqeshin. Edhe unë e pash, po nuk e kisha numrin ati që kishte imituar, se desha ta falenderoj në fakt, se kishte imituar mjaft mirë. E në këto kushte, Tiranës je, gjithmonë je, edhe kur vjen. Prandaj Tirana u bë metropol, se ne kishim zemrën e madhe, zemrën e bardhë. I pranum gjithë. I pranum gjithë. Jo, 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 dhe këtu gjen mos miri mishrim shpreja e madhe, bukë e krip, e zemër të bardhë, edhe ju jeni Tironëse disa herë më e madhe sa unë, se do të rroni shumë herë si shtemi ne Tironësit, Rofsh Migose që erdhën na morën këtë intervistë, Rofsh Sahuta Bardh. Pra ju jeni dëm babadem. Po si që përdorin Tironësit, ju e keni këtë shprehje që bën Lala kur takohesh për shembull me njerëz. Që jasemi mos më ton ti, çka ke bën këtu me Lala? I themi çdo edhe meshkujve edhe femrave, çka bën me Lala kështu? Sot ju më keni thënë që du një veshje sportive, du një veshje krejt tjetër nga parlamenti, dhe unë pikrisht isha bërë gati me ju, ndërkohë kryeministri më sjell mesazh thotë, po do lëmë në parlament ashtu, unë do, po e kam këtu mesazhin. Unë do të nxjerr tha zvarr nga parlamenti. Ai harroi që unë kam qenë zvarr nga Këshilli Bashkiak. Mirë, unë kisha një pyetje se Tiranë sa thon që kur kanë një problem në një hall në një gjë, hajde folim Tiranë. Pse është kjo? Çka ka që? Se janë vrasës. Tiranë do të thot vrasës. Nga pelazgjishtja e vjetër ose një purtege gjatë të rënë. Për shembull, i bie ullinit se kush ka dhe ullit të shikën e gjitha. I bi u lindit me shkun kokrët, ajo që të purtek ose Tiranda. E se nga në thëmë për Tiranë, se krat i kene vjen moma, si moma nuk ka të dytë. Për zotin nuk ka. Këtu ka një legjendë urbane shumë të largët,
dhe ishin 4 zonja. Ato po qanin, njëna qante Bashortin, se i kishin vrarë, të Tiranës, të Vrasit, dhe tjetra qante vllajin se ishte duke u kthyer te shtëpia vet, dhe një vajzë vogël 15 vjeç po qante dhe ajo. Dhe kjo nona e modhe, ija që themi ne, tha ça keni me goca që qanin kështu. I tregun hallin mirë këto dy edhe sipas në dek të afërmit të shtëpisë. Po ti, unda nuk kam që të martohen se kanë marrë çunat e Tiranës. Pas ka të njëjtin hall më mua. Thon që Tiranësit janë dembela, nuk e çaj dot. Na thon drejtën ku mos thjesht dembel këtu, kur këtu ka ulli me shumicë, gocat bukura siç jeti me shumicë, apo jo? Shtëpia me qerpiç kanë qenë me shumicë, tash janë pakic. Po ku mos ta morësh Tiranësit, nuk bërtet as i herë, nuk tërref as i herë. Thot, bo qatë dush, mi gru, qatë kesh qipë. Po, pa i të mërmomën krevata, ma në përstë shumë. Vetë mos ik, as i herë, moma ka odën e vetë, faleminderit, ka odën e vetë, moma, ka odën e vetë, faleminderit quna, ka odën e vetë, ka qurin e vetë, e në ke dhoma e momës nuk dhe as një. Jo, më moma, ty ke... Dondri. Ej, po raportin me nusën, si e kanë këto moma Tiranësa? Me thonë drejtën, qofse nusja vjet zanzare, ato fillojnë ta bëjnë Tiranësa ka dalë, ka dalë. Nga do që të vija, jo. E përsa? Ska shëndës, do bëjnë 3-4 kalamë, do të kuptoj që do bëjnë ti e vetë. Tiranësit janë qëflinë. Me thonë drejtën, ja? Shiko që muzike kënë së fëndë. Por, ta një usë po e kuptoj këtë gjë janë qëfli për femra, për ahengja, për letë, për që janë mësë shumë. Tiranësit janë qëfli me pa gjonat bukra. Për shemëll, kur shovin e balkon të bukur, knaqen. Nuk e nga smojnë balkonin pa leje. Prap më kunja. Thonë, Tiranësit, që gocat në takim të parë i marrin për raki e në fërges. Si the? I marrin për raki e në fërges. Këtu gjithmonë kalojnë gocat e bukra. Ju besoj se bëni shpesh të rrugë. Bulevard, kështu. Pa përpiqem edhe unë të bie që në sysë, shoqet e mia. Unë mendoj që jeni një princesh, jeni një princesh. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, sërish. Me pronat çau bojer më ty, se gjithë Tiranësit hallë pronash kanë ti ke marr apo ti marr? Gjithë pronat e mia i kam marr me drejt zakonore plus firmën ke noteri me drejt ligjore. Ashtu i ke gjitha të vulos. Pastaj i thash vllajt, e di se jo puna, po ti je vllaj vogël, ai bëj më të gjitha. Çfarë bënat? Ma gjithë i thash vllajt. Se ne jena punëtor, ju më sa që jeni dembela, po ne jena punëtor, ne bëjmë. Ne jena për dembele. E di pse? Se nga që kërcejmë shumë dasëm, ne kujtojmë gjithë se jena gjithë javës harem. Nuk është ashtu, në fakt. Ore, dhe dasma jote kështu ka qenë aheng. Me thonë drejtën, një dasëm e kam bërë me aheng. Po i të dy do ta. Një tjetër, një tjetër mund bëj i tretë. Sa mirë. Po na dhën leje, çfarë thotim? Po u xhen me ne, më herë ne jena gati Tiranësit deri në 4 gradë, ja lejon vet. I marrë. Po, dhe i bëjnë dasma, a e në bëjnë 7-8 kalamoja, në interesohen për gjithë kalamojt. Interesohen, për gjithë. Po ti thej kanë humë Tiranësit, ku humë Tiranësit të lajmi? Po kujtime më i bukur që ka kujtime nga Tirana. Kujtime më i bukur imi që komë nga kjo qytet është që Lale tha ti duhet që koshë në parlament dhe unë jam aty. Kjo ishte të më dhënë, ajo gjithë që ti ka kërkuar? Jo, vetëm më kam kërkuar. Ne Tiranësit themi ka dalmi gosës e në rëqejë dhe mishin. Ja shifë, ja ta vërtetoj tani, ja shifë. Një shikakër. Po pa tjetër, vajtja në parlament, tregon që qunat e Tiranës janë këtu. Edhe të gjithë, e vutre ju. 3-4 vetë kaluën këtu dhe deshën përshënë qunat e Tiranës, pa tjetër, sa të përshënësën në shumë haptas. Në këtë kontekst, do më thonë, kjo ka qenë knajsia imi e zhi, ashtë zakonshme, post lindjes djalit tim dhe tre vajzave të mija. Ti kesh me jetë. Ju, falenderoj shumë. Tiranësit? Po nuk patën Merita Halilen ose Arkeola Toskon. Aha. Nuk bojnë anjenjë, e vërtet është kjo? Që pse kështë është? Po fitë në dërejgja. E dhe këta po. A pra. Po Napoleonin për shemëll. Po dhe Napoleonin. Po ku ka, vale më të bukur që i kërcenë gjithë trevat shqiptare në 168.000 km katërorë. Ku ka? Tani ka një problem tjetër. Problemi madhë që është e divorcë, 25.000 martesa, rrëth 13.100, 13.200 shkojnë drejt divorcët në vitën e dytë. Kjo duhet riparë. Absolutisht se tha kunata unë, bëj ligjën dhe këshpia jodi shkodrona, ja. I thash, ku e ditimi? Kunata është shpitë rronë, hapim pra. Ha, po, nuk se ne kom shkodrona, unë. Ta ne që i flasim bashkë. Se qarë bëhet më vonë, atë e dija jo. Ne nuk nasim njeria si herë. Këtë moment. Unë stadiuma, shkoti si Tiranësit e vjetër që kanë to... Dalë ke i zeqja, kura shofë që i zeqja fillon agravohet, shkon drejtë shërrit, qofte edhe me ato që quen kalamojtë
lagjet e Tiranës, do me thonë jashtë Nazës, atëherë hyke i zeqen dhe kap Alban Regjën, e i dhemë, e, orë një, që e du po? Se është një pa i kereqë, të ke fitën e dhe regja, mirë po, pa tjeder, jo regullin, pa i themë, e, qime, ka arë deputeti me net me ju, që do në me bëme? Që të në thonë nëse që këtojnë rëmuja gjitha, njëra Tironës me e kene zemër në modhe, pse duhet më vra? Bolu vram ne deri në vidin 1800. Bolu ja dhuruam ne Cezarit, shqiponjë me i kokë të ardhë. A i në i pushtoj, ne e bëm shqiponjë me dy koka, një në Tironë edhe një në Romë. Po mjerë, po, si me zonë në zonë shprej, sa dite shkonë në stadion dhe ndje këto rituale? Që kur isha i vogël dhe atë jem qoj në fakt daja im, a i nuk jeton mo, së bashku me vlajnë, vlajnë ishte si të shmëj mirë teknikisht, se është lojtar elegant, është një tjetër konstrukt, kurse unë jam, si i thonë, bruska, ha? I rënd pak, peshoj pak. Mirë. Tirana është e rënd, është shumë e rënd. E vështirë, më përpër. E vështirë, është, e vështirë, e vështirë. Por, jo, e pa mundur. Tashmë që i kanë mbrit gjithë shqiptarët dhe e duan metropol gjithë shqiptarëve të nën kujt do që janë në botë. Po mirë, çka karakteristika duhet këtë i gocë për të marrë i çun Tirana? E para herë që gocët e Tiranës ose çunat e Tiranës, kjo sekret mos e trego. E kanë qef shumë Virgjëreshën Mari. Do më thonë, Virgjëreshë Mari arri për herë të kisha katolike. Qënë e Tironë shkanë e shofin, ato e në herë Bektashit Muslimon, janë edhe ortodoks, e shofin Virgjëreshën Mari atje. Por ato kanë harru i gjo, që jemi në 2019. Dhe s'ka më? Nuk e di këta, s'mund të thënë. Nuk mund të thënë. Nuk mund të thënë. Unë them që Virgjëreshë Mari vjen muj për muj tek kisha katolike. Sa mund? Aty do më thënë, jo në për Tironë. Edhe në Tiron, kalon, edhe në Tiron. A, kalon, kalon në Tiron. I herë 26 ditë kaloj, i herë në muja, se di si shumë exakt fare, se unë jam i shkencave mjekësore, që ta di, po kam su në herë në gjokësu me qenë se zonja është kardiologe. Më bëjtë shumë qefë për të, tani unë di që për të mbyllur këta, asë një Tiron, nuk ka shanse që mos di, jom Tiron, Tiron, si i vjetër. E di? E, ta shti, nëse ju do të më fusni mu që të knapë të kongën, duhet vini në dasmën e vajzës tim ose djallit tim. Më ftove dhe nuk erë. E ketë sigurt edhe bilës e disë dhe vishë, hiqë, vetëm këshu të vishë zbukërosh festën. Asi shpenzim, zero shpenzim. Po, i qokë do të hefë, nësat? Jo, jo, nuk duhet në shu se kam frikë se ma morin për korupcion. Ja, me po kam halë se ma morin për korupcion, se zonë deputet kjo i kam slejohet. Kujtim shumë faleminderit që isha në Pop Culture, ishte kënaqësi. Të falenderoj pa mas. Tani do ta ngrej atë stegën dhe them kur do bësh mbretresh? Tani dela pa fjalë. E çunat e Tiranës kësaj rradhe të kenë menjen mësim. Kështu thonë ia tona, çuna, ke menjen mësim? Domethën ke mësimi që ka dhonia. Kujdes mos i nitni gocat e Tiranës, le mo gocat që vinë nga qytetet e tjera mjaft shkëlqyrat të Shqipërisë.